E, përshëndetje shikues të emisionit ton, jemi përsëri së bashku si që shihni, jam në një nga lokalet e mi të preferuar, Austria Palace, këtu qarshin e vjetër, është një vend i lezetshëm, ku kënaqet gjithë rinia, por jo vetëm, ta keni parasysh të gjë sepse vinë mosha të ndryshme dhe me të vërtet, është një lokal tepër i lezetshëm. Por s'ka marrë për shefin tim dhe për t'i fut në një pije freskuse, por ka marrë me një qëllim, sepse afër meje, për ta intervistuar, kam një vajzë është nga Shkupi, po jeton në Francë, ka bërë shumë gjëra këto kohët e fundit, ka ardhur dhe ka bërë dhe sfilatën e saj të parë, pikërisht në Shkup, është një stiliste, është Flora Elezi, bashkë me shoqen e saj, modele Asia. Përshëndetje, Flora. Përshëndetje. Është kënaqësi që të kam në emisionin tim, është gjë veçantë që të dëgjosh një person që ka lindur në Francë, është nga Shkupi, fillon dhe të formohet në karrierën e saj, pikërisht në Shkup, aty ku i ka rënjët e saj, ta të mjesh, apo jo? Në ashtu është, dhe sa herë kum pas që të filloj karrierën të ime profesionalin vendindjën e printet mi, edhe e bona me që këtë sfiladën e parë, që tashmo e apa karantinën profesional, e bona apin e parë, edhe pres t'ja filloj me tjera gjarë. Pse pikërisht sfilada e parë në Shkup, pse pikërisht? Kur një person është formuar në Francë, në Paris, ku është qyteti modës, që Parisit e Milano janë qytetet e modës, që gjithë e dinë, besoj se s'ka njeri që në është në momente që se dinë, dhe ti pikërisht e fillon nga Shkupi, që nuk një vetë shumë për moda, u tonë. Që te ke edhe qëllimi, për shembol, sa erë e kum pas nërmjet shka të kryu ati, shka të mësoj ati, të vi, t'i kalzoj në vendin tem. Të bide shka të drejt, të kalzoj, për shembol, shka ka atje, këtu, e ta përzi të dyat, t'i bashkaj gështë. Me pak fjallë, ju po thoni që dojnë të injektoni një kulturë tjetër, një kulturë që vjen nga Europa dhe ta injektojmë mund në Balkanit, që është Shkupi, pikrisht. Po, që është është. Pse jo? Po, pse jo, se... Me pak fjallë e ke mbajtur atë rënjën të ndë shqiptare dhe ke dashur ti një këtosh dhe kulturën franceze, pikrisht, në Shkup. Dhe si unë dhjeme në basë saj sfilatet parë, që pikrisht ka disa ditë që ju performua së bashku me modelet e ju e mund në qarshin e vjetër aty ku shqiptarët blinë më shumë ti. Unë ndjeva shumë mirë se e poshë që publiku ke shumë i knashtë që atë pak u gëzova, se që atë qëllime pa ta të kuptojnë punën teme, të shofin dojshame pa në qëfar aspekti mujnë me pranu, shka jam të ju dhëndë edhe mujnë me kuptu e shka këndesht me ju pru e këtu që atë ju më ndje shumë e knashtë, se e poshë që publiku ke i knashtë që atë natë bashkë me më. Si erdi dhe të organizimi sfilatës, kush ju ndimoj, se kuptohet që ju keni kohë që rini jashtë dhe normal që duhet kesh kontakte, duhet kesh lidhje dheri tek shtjedhimi i një situate? Po, për organizimin shumë më kanë mu Avnija, Avni Qaili. Avni Qaili, për gjitha ta që në shohin, në shinjohër këtë djallë. Unë i them për e këtë djallë, se është i ri, nuk plaket kur. Jo, a i shumë kanë mu, ka ka dzu disa udhët që su kisha mujtë mi mëri vetë. Normale, duhet dishtë disa rrugë të shkurdra të zanatit i temi ne. Kështo për ashtu, shumë më kanë e përkratë për me familjen teme, me shoqërinë, që më kanë arë special për mu dhe di këtu. Po, pikërisht edhe shoqëria në njerë të ndimonë në qastet saktuar, apo jo? Po, pa tjetër duhet të jenë pranë meje, se edhe e di që jam shumë edhe, mu i me mërë frikë më njerë, në moment papritë, normal kam nevoj për njerëzi që më kanë të zojnë, më thujnë, shka për para emosional, mirja kini, sa më më qëtësu. Oke, kuptohet, mas filatës parë, dhe se ju keni planet tjera, dhe normale planet do vazhdojnë nga Shkupja, apo Shkupja është një nga synimet e juaj, ose Macedonia, të të themjet? Ose e që të matë një sfilat, e kam nërmen të abaj në vene ku banun shqiptarë. Vendet shqiptarët. Pak fjallë karirë. Kjerën do që ta vazhdojtë të shqiptarët. Ke marrë, je formuar në Francë, aty ku e formuar në pak më parë, aty ku moda është në kunë, dhe do të asjedhës të injektosh pikrisht të shqiptarët. Që në aspektin tëndë, si janë shqiptarët me modën? Modën që përsilit këto është alon një modë që përshembë nejnë me një influensi
ju në Francë e shifni pak si të prapa mbedur, da të e mja shumë të rishit, aj. Ashtu është, edhe për me thonë, sha që e lomë mon disa, disa tradite dhe influenca ka orientale. Po, orientalja. Nuk është futur akoma do të thoni të europianja. Po. Që ju, ju po e gërshetoni këtë të fundit me ardhjen tuaj, me sfilatën e parë dhe mendimi për të vazhduar akoma më shumë. Ju keni parë, para pak intervjisës më treguat që keni parë edhe me pak fjalë keni parë dhe se si jepet mësim në një shkollë arti këtu në Maqedoni. Si është dukur, si është dallimi midis një shkollë arti në Maqedoni dhe asaj në Francë? Dallimi me të shumë të, të praktikat që ta sheshof që për shembol si me thonë, shumë janë në praktik, nuk janë alo dalonga që... Teori, nuk ka nuk kam teori. Nuk ka të ka teori qatë që të fella që mund mi gjithë studentat të njash, për shembol, ati është shumë e aftë, ka psikologi, ka psikologi e artit, psikologi, për së të nësendë dhe historia e artit është shumë e rëndësi, e pi aty kësin shumë do psikanalizë, për shembol, është shumë e qertë dhe për që ata ma mërmenja që kanë ma përparësi në Evropë, se i kanë menimet shumë ma të fila. Ok, flasim pak se si ju vazhdua të rinit në Francë, ti më thatë pak më parë që lindët atje, por mamaja dhe babaja janë këtu në Shkup. Vazhdojnë tje në Shkup, apo janë me ju në Francë? Pre adhe në kena për Shkupit. Po, ama ata jetojnë me të? Po, jetojnë me mujesh. Do me të ne mora veshkeq, gujtova se ata rinit tu dhe ju ishit atje. Po, si shkua dhe atje dhe si vazhdua pastaj që që trinit, Francë, mund të tërguni pak dhe peripecit e asaj për të mbajtur rënjët shqiptare, ta themje. Zha, që shumë kohë ata janë ka në Francë, ta shë me, para, me si. Pararsyje, me qëfar aspekti kanë mëri, atje nuk e di, ju më ka në vogën, në më kumë linda atje, për ashtu. Si kanë transmituar gjithë kulturën shqiptare dhe ju, gjatë gjithë saj kohë, a ka qenë e vështirë që transmitosh kulturën e një vëndi ku ti nuk jeton, ta transmitosh të fëmijët? Kultura jo nuk ka matë një edukatë, që shto ju më lindë dhe ju më rritë me edukatën tonë, që ati s'kum pas problem kur, se kultura jo nuk ka matë sa erë dhe matë tala, e për që ata dhe që ati jam shumë e lithë me që u vendosa për shembull karrierën time me anis këtu, se jam shumë e lithë me... Ju shkollën arti dhe keni mbaruar në Francë, mos gabosh, a pikrisht në Paris, a? Në Paris, a ka qenë e vështirë të mbarosh një shkollë arti në Paris? Une që jam e mësume që jam lindë atje është një gjohë shumë normale. Edhe në qofë se e ke qef, kuptohet, o? Edhe, po, duhet me pas qef, normal, që nuk është për shembol matematikë që duhet më mësu, a është një sen që e ki e... E ke qef? Po, e ke... edhe e ki qef edhe e një shkollë. Duhet a kesh dhe obi punën, në shpesh që në qofë se ke obi diçka që paguet, atër është gjë mirë. Se të paguesh për obi, atër është me të vërtet mirë, bëhen dy gjëra në një dhe normale që ja vlen. Apo ja. Oke, sfilada e radhës do tjetë, mundet ta zbulojmë, apo akoma s'ke planifikuar, akoma s'ke menduar për një sfilatë? U të mua vete u të bo, që tash do të jetë sigurisht sfilada tjetër për koleksionin e vjeçtës edhe koleksionin pranverës e dëverës për tjetërën vetë. A që tash nuk e di alo, a kam e abo edhe një jetë që bona për që këtë sfiladën vetë, a kam u lidhë që tash me eventmentet që ma në Maqedoni, do të këshyve dhe do të vendus në mas një një muj dy e që atër do të di bashkë sakt ku do të mëtë edhe këtë. Do ju pysim në dera të e, ne do kalim edhe një pytje të shkurëtër për shoqen tuaj, e cila bëri dhe rolin e modeles, si ke isha tja. Asia, ti abbiamo visto in quella sfilata come una modella, come ti sei sentita? E perché lo hai fatto? Sei una modella con la professione o no? Non sono modella. In Francia l'ho fatto per mia amica, perché mi piace il suo lavoro. Sto benissimo quando porto le sue vestite. Non so come si dice sì, sì. Le sue cose che fa per, sì. Per styling sì. Vanno a ruba, possiamo sì. Dire così, perché no? Sì. Sì, sì. Sto benissimo nel tutte le robe, tutti i vestiti. Tutti i vestiti che sì. Fa Flora, tu, sì. Tu ci stai benissimo? No, sì, non lo dico perché lei è la mia amica, lo dico veramente perché è bellissima. Ti ha dato qualche vestito sì. della collezione? Sì. Sì, te l'ha dato? Sì, sì.
No. No ancora. No ancora. E questo è il momento per dire, Fiora, daimi qualcosa. Sì, l'ultima. L'ultima è bellissima, quella che avevo nella sfilata. E quella ti è stato bellissimo, perché no? Penso che sì. Penso che sì. Grazie. Perché ti sei pronunciato alla telecamera e ti auguro una grande vita anche a te, una grande professione. In questo momento però di giorno della società tua c'è chiste l'impressione sfilata con mori pjesë da jo, poi chiste l'impressione fustani jo di fundit c'è chiste dëshirë që ti adhuroje pëse jo, pas ta merë një veshbeti të bia. Unë falenderoj shumë që ndave këtë minutaj në emisionin tonë, falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit dhe të uroj gjithë mira dhe të shpresoj të shihemi në të tjera eventet e tua. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për firen e faleminderit për këtë që një të mi uru e... Faleminderit. Shqipëri se ma shpejt. Pa tjetër.